gjithë që kemi dëshirë ta ndrojmë këtë situatë, ndrimi i kësaj situate do të ndodhë me qinda mija vota që do të marrin profesor Ilazi, PDSH-ja dhe kandidatët tonë. Tjeni të bindun se me 13 prill 99% e punës kryhet. 99% e punës kryhet. 300.000 shqiptarë dhe musliman që do të votojnë Ilaz Halimin, do të ma mundsojnë që unë t'i them këtij voglushit, ik pak Ali, ball për ball.